Jemi në fushatë, premto njëri, premto tjetri. Ja sharup që ka farafisi. Kujtë? Kujt? Që jemi pa shpi pa katantina i mue policia kalamaj. Kujt? Të janë e tuta, kriminella. Po mirë, mirë. Me kë keni zotëri? Edi Rama nuk ta vota pra të hiq. Nuk ka vota për Edi Ramën, thotë. Ja, ja, Nuk ka vota që ka marrë çurin. Dy vjet fëmijë me dhunë. Nga shtëpia. Çfarë keni, çfarë I kam problemi? qenë në gjyq. Çfarë problemi keni zotëri? Për kalamaj ka marrë me dhunë. Bashkia një. Prit, bashkia ka marrë çurin me dhunë ka dy vjet çuni në sorqë atje. Edhe gocën nuk më ta shikoj. Nuk ma japi, nuk ma japi. Nuk ta Kush japi. jeni? Ka marrë çunën. Familjet, dy po. Jeni dy familje. Po, Po, ka marrë. kush ta ka marrë Me dhunë. O Ana, e bukur, e bashkia. Po, me mirë nga çuni, me dhunë e ke merr në shtëpi, e merr me dhunë ti, nuk e merr në çuni me dhunë. Ah, me dhunë në çun. Po që ta kuptojmë Po. kush ta ka marrë djalin? Çuni jot. Bashkia. Bashkia, pse ta ka Po. marrë djalin bashkia? Me dhunë më ndalem ka marrë. Si ta ka E marrë? ka marrë shtëpi. Pa gjë, fa. Ha, ha, pse ke marrë? Po ku ta ka marrë? Ku? Në uzinën e çuni. Pse e mori? A, ke jetimorja? Jo, në shtëpi, në Në çuni. shtëpinë tënde, Pse? shtëpia jote. Po, pse ka marrë? Pse e mori? Kush ta ka marrë bar? Bashkia? O Ana, bashkia, hajduta, mafioska, që me mira erë kalamajt, mira erë i shet kalamajt. Ç'do dua vota për këti unë? Unë pa shtëpi, pa shtëpi jam. E më të foti në tufi, ku nuk ka banjo, i dheshin jashtë në shurat. I dheshin romët, i shkasin i romët. Hajde mo, i shkasin romët që na. Sa vjeç ishte djali? Sa vjeç Dy, ishte? tre vjeç tani mushaj Tre çuni. vjeç. Kaq është. Po kur ta kanë marrë kur? Po bane atë dy vjet çuni, nuk më vetë ati çuni. E ka marrë me dhunë. Ma me mua nga dhuni nga çuni, marrë me dhunë. Po pse ta a? marrin, pse ta Po marrin? i do të qe me policin, i do të qe me policia. Nuk t'i kapi në hajdutit, policia. Nuk e kalamajt. I kapi me dhunë qa, qa shteti shky, me marrë romët, shka të tjeni burgjer, burgjer qoj. Qoj gjithë me burgjer qoj romët. Prandaj nuk voton Aregjin. Ja për këtë arsye, ja për këtë arsye. Nuk voton kush do ta dëgjoj. Për këtë arsye nuk e voton romët, ja. Ku ka romët shtëpi? Ku kanë? S'ka shtëpi unë. Unë jeton tufi, ku ka banjo, nuk ka banjo. Të rritesh me mua, nuk ka banjo të rritesh. Nuk e banjo. Nuk e banjo, Lali. Është reflektim, është. S'ke banjo, Lali, të rritet. S'ka jam tufi jam. Jo, mos u mërzit. Lali jam tufi, nuk ka banjo mbrapa, më shpu. Kërkova shtëpi me kontrata. Kush ti e para sot me kontratë? Ku ta gjën fukara unë? Po punon në Eko Tirana. Punon ve në orë 10. Ku punon ti? Në Eko Tirana. Në Eko Tirana. Po. Sa paguhesh atje? Alë më mirë tash, mirë po. Mirë, e mirë, e. Mirë tani, mirë po, edhe ato që dalin, për gjithë mi marrin. Me ne, një ne, ja, ja, tjetër ma tjenë, e janë. Sa fëmijë keni ju? Unë, pesë, 5 fëmijë. Po. Po fëmijët e tjerë i keni? i kam. Po këtë djali ma shpjego pak që të jemi të qartë Po, edhe për ata që janë. e kanë marrë Po nga- Çfarë ju a kanë marrë djalin? Kotore, i do të qevi asaj bashkisë kot. Si e me çunë tjetri, të vret tjetri, Ku e ka çu? Ku e ka në çu? timore. Një jetimore. Mo, Po pse e ka çu një jetimore më? e hajduta e kanë marrë me Ti s'do dhunë. ta çosh një jetimore. Nuk dushon me Po dhunë. ndoshta ato e marrin më mirë Jo, se ti apo jo, nuk më lojt ma ta shpje çunë atje. S'ka vdekur unë. Po vetë ku punoj jeton ti ku e ke banesën? Unë, ma shunë të, atje në tufi më shpuna. Atje s'ka banjo. Nuk ka banjo, në Nuk shtëpia ka. ku jetoni ju nuk ka Nuk banjo. ka banjo, ata them unë nuk ka. Shumë për jashtë, e ban gjithë. Qa ka Romën jashtë? Qa kondita ka? Ju jeni bashortja? Po. Jeni bashortja. Po, qa kondita ka? Qa kondita ka Romën? Pas ato vota ti për fukaraj. Me kalamat, me shko, shut në Timor, burgjebat, bashkia. Bashki për ne nuk është ka shkatërume bashkia. E shkatërume. Ma me gënjeshtër thuaj, Me na ma gënjeshtër, po. Që e kanë këta? Po sa kohë ka që ta kanë marrë djalin? Ka dy vjet, ka. vjet. Ti ka tre vjet, ka dy vjet kështu. Edhe gocë nuk më shoh, nuk më le gocën të shkoj atje. Me shiku fëmijë. Edhe gocën nuk e shkoj. Po kuptoj pse? Pse e kanë Na marrë? përzen për jashtë, me shken, ma me llu. I gju burri ti me shken, ma me grushta. Policia. Policia, edhe bashkia. Nuk e shtet për ne këta. Po çfarë Nuk është arsye? shtet për nuk Janë është. me shtet këta? Këta marrë kalamar me lluni futin. Te bashkia ne për ne janë këta. Janë kriminela o çun. Po ke Erion Vilija, keni shkuar Ha? ke burgu ti thoni pse ma marrin të policët. Kush? Ku pyet ai për ne? A se Erion Vilija s'pyetën, po i gja bo si bamirës. Qa? Na përzen, Jo. na përzen me shken, ma këto. Ja, ja, ka vajtur më përpara. Ka vajtur atje, na përgjithni këta. Çe do ne? Thotë, çe vete? Prit, prit, shko në zyra. Gjumë shkel, ma. Ja të polica, të ajduta ja. Qa më, këma kalama me dhunë, ore. Ato aty Marrë gjumë. kalama me dhunë, o çun. Po mos Nuk është. harroni. Mos harroni, Të votoni Edi Ramën. unë nuk voto për vete, kush do, e? Unë atje kapelin ja heq, edhe kapelin ja heq në merë të ata, të punës nuk e dua. Përse, të më të kalamar, që më dek shpirti për kalamar që i marrë, janë që i marrë kalamar të mi që i buan, që po marrë një që i marrë me dhunë. Nuk e shtet për ne, kjo jo Romët. I Romët të pajoshen me shtëpi, që janë jashtë, që t'japin në pallat. Pse t'japin aty që s'ka banjo? Që të mërë shkes, atë me mas gojë atje tufi, pa banjo, e me bëshurën jashtë. A i që gjuna Romët që po buan, pa banjo, Pa dhe, amë të janë i romët, i vjesin o pirdi sot romët. Ne eshi, ne jemi, nuk jemi kafsh, jemi një njerëz, jemi njerëz, jo kafsh. Presidenti të bante këta vas. Atje, të bante pallat, t'i të fukarajt. Qa kontrat do për fukarajt? Qa kontrat? Ua për romët gjithë, ku në ura flen, ku jashtë, ku katandi, u pratisën romët. Gjithë romët katandi, nuk kanë edhe shyme katandi edhe. Romët nuk kam ku përplasen. Na ku romët, ku romët. Ja romët gjyna, vetë terk janë romët. I ma kalamat romët e futin në timore, futin edhe mua burg, direkt. Ti e fute burgun kohë, ti e mor kalamaj me dhunë, kalamaj. Nga shtëpia e çunit, edhe me, nuk ka shtëpia ma të vjera e ma çunin. E nuk t'jepin shtëpinë në uzina, nuk t'japin. A jam e, jo, mos ashtu ka shtëpi, nuk ka shtëpi tha për ju. Është shtëpi burg ali bosh, shtëpia bosh në, në atje në uzina. Kallu ma sa të duash, më do të ma shduku të të policin më tha ma, në, në, në Matorseja, në bashkia Matorseja, në Matorseja. Po, po, ju dilni me lyp, po cigaren e pini. Ha? Cigare duhet. Cigare? Po, Po gjem pishat që po e pi. po, gjeni. Ha? Ha? Po, po, po. Qa është kjo bashkia që s'na ndihmojnë me ushqime? Shive kam çunë smun, nuk po më ndihmojnë fare. As ushqime, as i gjë. I gju burrit tim me shkelma me grushta. Ha? Nuk është e mira, jo. Nga shtëpia, e merr bashkia me dhunë. E merr ti çuni nga dhunë. Jo, unë jo. Jo, vi fjala, e merr çuni me dhunë. E merr, e E merr, nuk e merr me dhunë që ka. Jo, nuk e merr. Të vret tjetër shtëpi brenda. Burrit tim me shkelma me grushta. Policia ku merri më sheti? mori, tha. Na Po thashu- ndihmoj fukaraj, i thashu- na hedhi po. I thashu asaj bashkisë. O ana thashu, do të rash brenda thashu. Vata në gjyq, Të ma ta, vdesi u ana inshallah. vata në gjyq. Tash i ma ulluar gjyqi. Pse ma ulluar ma tash? Pse? Pse kështu? Ka direkt presidenti të ma japi çunin, i be thirrë ma japi çunin. Çunin. Ma japi çunin, tash me me dhu çunin. Atje është me dhu që ka marr. Më morën policia çeshte në prylli. Çeshte ballamët, që kështu shqiptari merr çunin tjetër të merr në në çip e fundë për polica, e polici firma atje. Si e merr me dhun çunin? Si e merr me dhun tjetër çunin? Si e merr? Të vret e di ti e merr pa çunin. Po vdesim të ditën, ne ko Tirana. Po, po, ti ke, ke jetimorja, shkoni, takoni djalin? Sot nuk na lanë ka një këtu goca e vogël, kam qenë gocën këtu, kam një gocë, nuk më ka lanë, nuk më pranuan. Nuk për pranuar zoti futet. I thash të futem, jo, Po sa keni pa i takuar djalin? ka shumë, ka shumë. Edhe goca nuk lanë, nuk lanë. Se edhe gocën e keni po atje? Po, Të dy. nga praconi. Kisha gocën nuk më lë me taku. Edhe thotë ti ikë pirdu thotë të godas. Ma të më godas i tash në timor, është të puno tash. Sot të puno ty ta dhëni nga puna. Më me cigarip, çe godet fukaran ti, cigarip je? Unë? Jo, ata vi fjala. Po, po. Që ke gërip fukaran e shke gjetë godasësh ti? Po gjyna fukaran që punon me des, e ta godash. Është e keqja kjo turp, i ke ngelet turp i këtyre timorëve që ngelet turp. I ngelet, turp i ngelet këtyre, jo ne fukarin. Ne me deshën tonë puno. E me deshën tonë nuk ka. Edhe me, me Po tonë. mos ka një arsye më zotëri, Jo, a ka jo. një arsye që ju s'po i tregoni që Jo, e me ata nuk- dhunë. Kjo familje, kjo kalamash me dhunë o çun. A Jeni Unë- ju konsumator të, të alkoolit, të pijes, Jo, të pini, pini unë nuk e alkool? pi, jo. Nuk pini alkool. Jo, as alkool, as gjoti më ndihmon. Po, mos thonë ajo gjë, se s'keni mundësi Jo, jo. që ta mbani Ai mafiosi fëmijën ka marrë, sa kalama ka marrë Uana, e ba, e bashkisht këtu. Nga, Kush është Joana e bashkisë? Po, po, a e mafioska, e mafios mi kalamat, o lali, nuk bëhet shumë e marrë kalamat, me, me llu nga shtëpia e krushkës atje, ka me krushka ime, i mbate këqyn me të ngran, me të pirë, vija nga puna, kjo është në, ka, ka, ka qenë e jema vetë kjo, pasaj e ka erdhur nusja, ma çoti kalamat me policin, e mbështyti kështu ajo, polici, o, po, thash polic, gjë tash, tash nuk me kalamat, do ta bëj të madhe tash, në i madhi, bani ma, ja e bëra sot, Ku? këtu e Po bëra me Edi ka, Ramës, keni tentuar të takoni Edi Ramën, t'i thoni? nuk kam, nuk, nuk më le policia me taku, Kur të jetë me ndonjë miting, me ndonjë vend që ka fushatën i dele në terren gjithandej. nuk e takoj. Shkoni futën aty, merrni mikrofonin dhe Nuk e thoni. takoj dot më, nuk, nuk kam mësim me takon dot, nuk të le policia. Nuk të le më policia se ku kemi vra. Identitetit nuk lën Nuk të le policia për zërë, nuk të le, është e keqja kjo policia. Kjo policia për pi drogën. She drogë policia, që ka frika policia unë? Se she drogë policia? Që është, jo mo? Se se pilla atje, ke pesë këta policia. Këta të marrë sot të të natën, ta marrë fukarin me shen ma policia. Qa policia këta mo? Si janë policia? Nuk janë të mira këta policia. Marrë fukarin me shen ma, ku vetë e tjere, fukarin shket, që punon me kanaqe, që punon, pardje, i tha se të policit. A më ba i ko karallo, tha policin, e i policit, nuk e di nuk e njoh. Pse të fukara qështu? Këtë të fukara një lavë të mirë. I ko karallo, më thonë policit tjetër. Mos i thua fukara qështu. Të që nga nga zoti vret, zoti ma. Që është karallot? Më Ikim. ka thënë në mënyrë kështu Më thot mua, konfidenciale më për- përçaj k***, më thoshte mua, më thot. Mua më thot ashtu. Policia? Po policia thot. Është është mend i madh që me rrokën, më shumë se fukaraj. E di ti muhabeti ti? Pa shpi, pa katandi në uzina, o e shpi pallate, mo çunë të shko gjyna, mo që api Rome gjyna. Pa da neve qajmi, ja qajmi, qajmi neve, tërë ka regjinte që më ke. Banjo nuk ka, hajde me ne ta shko që nuk ka banjo fare. Nuk ka banjo, s'ka çunë, me shurë brenda, me pa gurë. Po si e boni ju? Ku, ku? Pa gurë, brenda. Pa gurë e boni? Brenda. Jo. Po është zoti aty nuk të njeh. Ah, po. Jeni jashtë në në pa gurë? Po, bre, marr pa gurë jemi jashtë. Nga zandante. Të morëm gjithë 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 banorët që janë të fi. Po, po, po për dush për të larë ku ku lahen? Nuk ka, e kazan, po dush i kazan. Vere jashtë. Grove dhe. Po ku e keni pas shtëpinë më parë? Në të fi më parë. Në tren më parë kanë Keni pas ke treni, po. kur u shi, kur u shembën ato shtëpiat ke treni, po. Që u bë bulevardi. Po, më parë kam ndenjë aty. Kam bërë 100.000 lekë, i kam bërë 100.000 lekë që kam dalë kështu me mikrofon, po. edhe asnjë gjë s'më ka bërë jo, fare. Jo, nuk ka bërë gjë. Tu ja si puna jush. I ke dhënë 100.000 lekë? I kam dhënë 100.000 lekë asnjë gjë s'më ka bërë. Që u jam katër rrugëve me fëmijë, pesë fëmijë kam ke shtëpia fëmijë. Këtyre të që foli. Jo. Mikrofon. Janë mashtrime këto, janë hajduta këto. Janë me mashtrime këto. Ja ke dhënë gazetarëve 100.000 lekë? I kam dhënë asnjë gjë s'bëjnë me mashtrime. As sot a nesër. Hajde pra, maro punë me fukarajnë. Ne fukarë nuk e Që kam, kalamajt katër rrugëve, me një dhomë, që të për një dhomë. E ta thonë a regji, i thonë a regji këta e bashkia. Hajde a regji, a regji thonë. Ja, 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 i thonë a regji nuk pysin për ne, i thonë a regji. Pa kur e merr votën, u dek bitha, u dek bitha. Për fukarë e fukarat e shket. E a, për shpi të dhash votën një herë kam dhanë, nuk më dha, më dha, në tufi, në plerat. Çdo bashki, çfarë bashki, për lek bani, çka për bashki për lek, ushqime, i marr për vete. E mbyllim tani se këto gjona që flasim ne edhe bërtasim i çike na tremen turistët, se kanë ardhur kanë ardhur me miliona turistë. E ka gjë. Miliona turistë dhe na tremen turistët. Turista ka xhepin e ngrohtë ata. Nuk kemi fukara, kanë xhepin e ngrohtë ata. Ke unë s'kemi. E merr hajduti lekun tand, tandi tandi. E merr hajduti, po fukara i me me ders. Një mesazh Edi Ramës. Përshëndetje. Hajde. Ja japësh votën. Me kismet zoti. Po. Me kismet nuk ja dhapi. Me kismet. Japësh, jepe votën Edi Ramës. Jo, jo, me kismet. Jepe, si me këtë situatë. Të ma nxjerri çunin. Jepe votën Edi jo, jo, Ramës, mirë. Të ma nxjerri çunin. Të ma nxjerri çunin. Nuk ma do çunin jo se kam me me. Po, jepi votën Edi Ramës. Jo, jo. Po më dha shtëpia atëherë kryesori ime. Po. po kështu jo, jo, jo. Gjithsesi mendoj herë. Jo, jo. E, edhe lagë. Jo, lagë, jo. Po s'ma dha shtëpinë, jo, jo. Mirë, amon e mos harro votën Edi Ramës. Po. Nuk ka. Shtëpia e para. Shtëpia me kondita, me dush, atë ta vetë e bushu na merr votën. Largo për me nuk duhet asgjë. Ti biletë deri në Dubai edhe pastaj. Dubai s'ka. S'ka Dubai me lo, jo. Dali dua shpinë, unë shtot kush do, unë dua shpitë e mia. Të më japi ushqim, sa ato kaqime. Një sekondë, një pyetje për ta mbyllur tani. Nëse Edi Rama ta jep shpinë, e japësh votën? Ata po. Po. Po në qoftë se ta jep ty shpinë dhe komshiut tënd, që është po njësoj, po jo. njëjtin hall si ti. S'i jep shtëpi ty po, do ja japësh votën pastaj? Po më shpinë për vete po? Po, për komshiun si jep? Po ç'mund të bëj komshiun? Po duhet për komshiun, e po kjo pra është Shqipëria.